Shqiptarët kanë të rrequr parat nga banka duke shënuar tkurrje të ndjeshme gjatë muajit maj. Të dhënat e Bankës së Shqipërisë tregojnë se në krahasim me një muaj më parë janë të rrequr 4.5 miliard lek më shumë nga qytetarët, por edhe nga bizneset. Ndërkohë, nëse bëjmë një krahasim që prej fillimit të këtij viti, nga bankat e nivelit të dytë janë të rrequr rreth 9 miliard lek, më i ndjeshëm trendi gjatë muajve të fundit. Depozitat në euro vazhdojnë që të mbajnë peshën kryesore të kursimeve, pavarësisht nismës për deeuroizimin. Në uljen e depozitave, mendohet se vijon që të japin efekte negative normat e ulta të interesit si për monedhën kombëtare, por ashtu edhe për atë në valutë. Por pavarësisht kësaj situate, kredia ka pësuar një rritje me rreth 4 miliard lek. Banka e Shqipërisë ka bërë apel bankave që të rrisin kreditimin e ekonomisë, por përsëri situata mbetet e zbet. Ndërkohë, të dhënat zyrtare tregojnë se ka pasur edhe një përkeqësim të aftësisë paguese në 4 muajt e parë të këtij viti. Në këtë mënyrë, niveli i huave me probleme ka arritur në 11.46% të totalit, dhe nëse e përkthejmë në lek, në 4 muajt e parë të këtij viti, kreditë që vonohen mbi 3 muaj janë shtuar me rreth 30 milionë euro. Kjo situatë tregon vështirësitë me të cilat po përballet ekonomia shqiptare.